Tunelet të panumërta kalojnë poshtë Gazës, të njohura për faktin se përdoren për kontraband mallrash nga Egjipti dhe për të ndërmarr sulme drejt Izraelit. Por ekziston edhe një rrjet i dytë nën tokësor, sipas CNN-it, të cilit forcat izraelite të mbrojtjes IDF i referohen si metroja e Gazës. Bëhet fjalë për një labirint të vërtet kalimesh nën tokësore, një pjesë të cilave mbrin në disa kilometra nën tokë, e që përdoren për të transportuar njerëz dhe mallra, për të ruajtur raketat dhe rezervat e municioneve dhe për të strehuar qendrat e komandës dhe kontrollit të Hamasit, të gjitha këto larg syve të avionëve dhe dronëve të vëzhgimit të IDF-s. Në 2021-shin Hamasi mburrej se kishte ndërtuar poshtë Gazës tunele në një gjatësi prej 500 kilometrash, edhe pse është e paqartë nëse shifra në fjalë është e vërtetë. Në qoftë kështu, tunelet nëntokësore të Hamasit do ishin vetëm pothuajse sa gjysma e gjatësisë së sistemit të metros të qytetit të New Yorkut. Është një rrjet shumë i ndërlikuar dhe tejet i madh tunelesh në një pjesë mjaft të vogël territori, thot Daphne Richmond Barak, profesoresh në Universitetin Rajhman të Izraelit dhe eksperte e luftrave nëntokësore. Nuk dihet se sa i ka kushtuar ky rrjet tunelesh Hamasit që qeverisë territorin e varfër bregdetar. Megjithatë, angazhimi ka të ngjarë të jetë i rëndësishëm, si për sa i përket fuqisë punëtore ashtu edhe kapitalit. Gaza ka qenë në një blokadë tokësore, detare dhe ajrore nga Izraeli, si dhe në një blokadë tokësore nga Egjipti që prej 2007-s, dhe nuk besohet të ketë llojin e makinerive masive që përdoren zakonisht për të ndërtuar tunele thellë nën tokë. Kritikët e Hamasit thonë se në vend që t'i shpenzonte parat për tunele, ai mund të kishte ndërtuar vend strehime ku civilët të mbroheshin nga bombardimet.